Andaj nuk është çështja na Allahun me pas një nga zgjidhjet, por më kanë vetëm zgjidhje. Atëherë Allahu xhelala na ndihmon, sikur që na e shohim tani. Pse na nuk pse neve nuk na ndihmon Allahu xhelala? Se na Allahun e kena kur të kish vakt. Mira dhe mu fal. Sa keq edhe me shku në xhami. Ama ti e ke lënë Allahu një pesë zgjidhjeve. A çka do të më thonë me lënë një pesë zgjidhjeve? Sikur kur i ke 100 numra në telefonit. Ti dukshireve ti thirë një 4-5 veta cëli për më paracitët. Ka dalim që shtu. Edhe kur ti thu jove une për këtë pun, veç filanin e kam edhe pik. Veç filanin e kam edhe pik. Për jetën tane, për problemet e tuar, për zgjidhjen tane, për ahiretin tanë. Nëse nuk e ki veç Allahun me e thirë lutje, ata nuk të përgjigjet. Se Allahu Gjilluala nuk i përgjigjet ati i cili më nërtak. Allahu Gjilluala nuk i përgjigjet ti. Ti, o Allah, ti një mom, ama, që sëm një mom që këtë tjetër në kam. E së përgjitë që ashtu. Veç këtë mesë ajë, subhanahu, subhanahu, vëtjare. Në surën e Dheriyat, Allahu Gjelluale ka bo strehimin të zgjidhjet tjera shirkën Allahu Gjelluale. Ortak mi ba Allahu Gjelluale. A njeri ju të ndëruar gjëmatli natyrshëm, me atë që ka e njeh për sebepeve, natyrshëm ikë në sebep. Natyrshëm, për shembull. Momentin e parë që e kini të lashe, shkon me njët e sebepi. Nuk shkon me njërë me, o Allah, sos më punën. Kjo nuk vjen dëshmës me mërë sebepi, por shembo. Në smundjen e parë, ti thu, doktori. A, pak para se me thonë doktori, Allah o thotë, ka dale. Ani shkon të doktori. A më pësus më drejtove muë? Pëse nuk më drejtove muë? O Allah, zidh nga problemin. Pasaj nuk ka problem, Allah o të abe doktorin të shpia. Ama në të mbejë se Allahu e vetë mja zgjidhje. Thotë Allahu gjelë në surën e dherje të ajeti 50. Ikni ka Allahu. Në qikoni ka thonë, firru, s'ka thonë shkoni. Ikni ka Allahu. S'ka vak njëri të ndëruar gjëmatli me menuar. A me shkun gjami? A mu fal? A mu lut? A me ledzukur? S'ka vak fe firru ik ma shpet. Pse? Stuhijat, furtunat e të ligave, furtunat e të shërët janë shumë mloja. Ka mu qitë mërë qëllë dhe gjithë gjenem. Shkima kur vak më këthije. Fe firru il Allah, ikni ka Allah. Sa ma shpet, ku e ditë ndërruar gjëmërli? Ku e ditë ndoshta ti kime dek nesër? Ku e ditë sa kime jetue? A dhe fe firru ikte Allahu Gjellë Gjellalu. Thetë Allahu Gjellu Ala, o Muhammed, thuju njerëzve, se unë po ja u tërheqi vëretjën qartë, po ju alarmoj qartë, po ju bërtasë në formën e alarmit qartë, që janë të ju bada la vera. Pasetat Allahu Gjilluala, wala të gjalu me Allahi ilahen akhara, inni lekum minhu nedhirum mubin. Thetë Allahu Gjilluala, dhe mësi bëne Allahi zotat tjera. Djetarët kanë thanë, qka lidhët ikja ka Allahu me shirkën? Pse me njerë Allahu tha, mësi bëne Allahi shirkë? Sepse të ndëruar që më të li, mbështetja në sebe po shirkë, ndërsa marja e sebepe o iman. Ki vini re. Marja e sebepit o pi imanit. Mbështetja në sebepa o shirk. Nëse ti dhu vesh që ki hapi mshnosh, kjo o shirk. A kur dhu Allah i mshnosh me që ketë hapin, që kjo nuk o shirk. E Allah dhe tik sefte kure kini për ku i këti, ku i, ku shkon. I pari shka shkon të qaj, ata mund është me e morë për Zotë. Sepse njeri ju fillimisht i këtë e zoti vetë. Andaj, a mësë kimi ba në sebej për shirkë? A mësë kimi ba sebej për ortak me Allahu Gjelluala? Qa shumë i mbështet sebej për sa që kimi arru se Allahu Gjelluala ka kriot e sebej për i rëtullonaj? Subhanehu e tjara. Thotë Allahu Gjelluala, ikni ka Allahu. Dhe pastaj, dhe mësë i bani Allahu shirkë. Mësë bani Allahu dizota. Me i këtë diku qëtër o shirkë. Me i këtë diku qëtër është shirkë. Andaj shikoni të nëruar gjëmërli. Nëse neve Allah nuk nga jet e vetë mja zgjidhje, atëherë ka mundësi i runa Zotë mu bo pagan. Ka mundësi ti mbështetës në duqanin tanë. Ka mundësi ti mbështetës në diplomën tane. Ka mundësi ti mbështetës në inteligencën tane. Ka mundësi ti mbështetës në pasurit e tua. Dhe kretë këto të Allah o janë kur gjohiq. Inë në ledhine keferu, lën të gëni e anhum, e mualuhum, wala e uladuhum, min Allah i shejha. Thetë Allahu Gjelluala, ata që e kanë muhu Zotin, kërejt parët që ka i kanë bashkë me e vlatë, kur gjansë ju bandobit e Zotin, i shkrinë Allahu këtë pasurit. Kërejt pasurit Allahu Gjelluala të i shkrinë. Qka jetë? Jetë veç Allahu Gjelluala.
Andaj le tjetë Allahu e vetë me azgjidit të na dhe mos jetë njëra prej zgjidhjeve. Ne edhe fatkeqësisht edhe musliman të kena bo njanën prej zgjidhjeve. Njanën prej zgjidhjeve. Ndërsa na i morë na krejtë se bejpët. E kur ne e shohemi me kader, jo me bindje, spohet. E kur e shohemi si spohet, spodel me durte mija, o Allah sos e punën. A nuk shkon ashtu. O dashmi në fillim i thënë Allahu Subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu të ndërruar xhamatli, kur Allahu mbetet e vetmja zgjidhje te robi, nuk ka problem te Allahu sa gjuna ka bo robi, edhe nëse ka bo tani jetën gjunaje. Momentin që gjunaçari më i madh në botë i thot Allahu xhele, o Allah, kam bo shumë gabime, kam gabu shumë, po pe pranoj, jam gabimtar, jam gjunaçar, estaghfiruka wa etubu ilej, kërkoj falje prej teje dhe pendohem te ti, kthehem te ti. Allahu xhele ja çel udhën. Ajo që na përket neve si besimtar është që ti kthehemi Allahu xhele xhelalu, të pendohemi te Allahu te bareke ve teala, ta duam Allahu xhele xhelalu, dhe kur t'ia dorëzojnë Allahu xhele vetës, mos t'ia dorëzojnë veten ton, mos t'ia dorëzojnë Allahu xhele wala si një prej mundësive. Kjo nuk funksionon kështu. Allahu nuk i ndihmon robët, më e men këta. Nga se njëra nga problemet më të mëdha, kyçe themelore, edhe pengesa më e madhe mes zgjidhjes së problemit edhe neve, cila se Allahu është një nga mundësitë tona. E kur zgjidhet problemi, kur Allahu t'jese mundësia vetme,